Më drushe, ku harrita me zëmër? Dali të të tregoj se ku harrita me që se kishe kuptuar. Oh. Ku jam, ku jam? Në Kakavije jam. Më li tani të dalë të vulosim pashaportat se do ikim. Arritëm edhe tek shqiptari. Ja, të gjitha pashaportat. Do presim edhe neve në radhë, kështu që nuk kemi shumë makina përpara, vetëm dy makina kemi. Dhe pastaj ikim për në Gjirokastër. Në fakt këtë të shtunë të dielë do ta kaloj tek fshati, që kështu të më kërkoni në Gjirokastër se nuk do më gjeni. Mirë se vini në Gjirokastër. Bukën e blemë, si që patë, bukën e gjyshes, edhe se stacioni pastaj që vim në Gjirokastër do blejmë bukë ditë, edhe unë mora edhe këtë asudenë, se e pash atje dhe më pëlqeu.